Shpërthen Olsi. Na lodhët. Unë me Fiorentinën nuk jemi. Olsi dhe Fiorentina ishin një nga çiftet më të komentuara të Big Brother. Pas daljes, çifti vazhdon lidhjen, duke i treguar të gjithëve se dashuria e tyre ishte e fortë pavarësisht të gjithave. Çifti shpesh poston foto me njëri-tjetrin. Duke qenë se prej disa ditësh nuk janë parë më bashkë, fansat kanë dyshuar për një ndarje të tyre. Olsi ka shpërthyer me anë të një postimi në Insta Story, duke shkruar se është lodhur nga pyetjet nëse ai dhe Fiori janë ndarë, pasi ata nuk mund të rinë 24 orë bashkë, se nuk janë më në Big Brother. "Sa për informacion, unë nuk ri me Fiori 24 orë në ditë, se nuk jemi në Big Brother. Kemi kushërinj, shoqëri, familjar, dhe çdo njeri ka rëndësinë e tij. Shoh disa komente pa lidhje të tipit: 'A jeni ndarë? Ku e ke Fiorin?' Dhe burri me gruan nuk rinë gjithkohën bashkë. Jo ne të dy që jemi të lidhur. Kështu që po na lodhni me këto pyetje që bëni, pasi çdo njeri ka nevojë për hapësirën e tij", shkruan Olsi.